Siguria ushqimore gjatë sezonit turistik mbetet në fokus të institucioneve, por edhe bizneseve që operojnë në zonë. Që nga nisja e sezonit, autoriteti kombëtar i ushqimit ka nisur kontrollet në të gjitha bizneset e lezhës, e kryesisht ato që operojnë në vijën bregdetare, ku janë hasur edhe disa problematika. Ne si aku vazhdojmë inspektimet mënyrë periodike në bazë planit vjetor të miratuar nga ministri dhe bazë urdhëresave nga drejtoria përgjithshme për sezonin turistik, duke ditur që ka një fluks dhe një vëmendje të shtuar gjatë kësaj periudhe. Ne gradualisht planit inspektimeve bëjmë edhe regjistrimin e subjekteve të reja, monitorimin, këshillimin e tyre dhe pastaj në rastet specifike marrim edhe masat veçanta. Konkretisht gjatë sezonit, për sezonin turistik gjatë muajit qershor, ne kemi realizuar diku te 190 inspektime. Nga këto kemi bërë 11 paralajmërime për subjekte, paralajmërimi është për shkelet vogla të konstatuara. Kemi bërë një mbyllje aktivitetit pas një ndisje të marrë nga Komisariati i Lezhës. Kemi vendosur një gjobë në vlerën 3 milion lek, ku kemi bërë dhe bllokimin e produktit i cili nuk na garantonte gjumshmërinë origjinën nga kishte ardhur dhe e kemi dërguar para zgjedhjes. Sipas Frokut, imazhi i krijuar për kulinari të mirë në Lezhë duhet të mbahet edhe në raport me kushtet e standardit higjeno-sanitare të nevojshme. Ai siguron qytetarët dhe pushuesit se ka një situatë pozitive dhe institucionit që drejton do të jetë në gatishmëri të plotë me inspektime dhe kontrole të vazhdueshme. Sigurisht që konsumatorët janë sigurt, ju duhet dini që Lezhë shuhet për kulinarinë e saj. Kjo është edhe merit e bizneseve të cilët janë ndërgjegjësuar shumë krahasimisht me vitet e kaluara, por edhe punës AKU-s e cila është vazhdimisht në terren, duke marrë masat e nevojshme në bazë çdo shkelje. Ne bëjmë dije se ne jemi në kontakte të vazhdueshme, qoftë me drejtorinë spitalore e Lezhë, me urgjencën, qoftë edhe me qendrën shëndetësore që është 24 orë në Shëngjin, për çdo rast që mund të ketë, që mund të kenë shkuar pushues me komplikacione të shëndetit që kanë mendime që mund vinë nga helmatisit e ushqimeve ushqimore. Nuk kemi pasë rast për muajin qershor indicie të tilla, por ne jemi në kontakt të vazhdueshëm për të monitoruar situatën. Drejtori i AKU-s ftoi qytetarët që në çdo rast që hasin shkelje apo problematika me produktet ushqimore, të denoncojnë pranë këtij institucioni në mënyrë që të merren masat e duhura.